Ila Arafatin sanamdi gada wa shauqun Këto thërrime. Tani ku dua të dal? Sot në këto ditë ne jemi në 10 ditëshin e parë të muajit Dhulhixhe. Janë ditët më të mira të vitit. Të cilat pastaj kulmojnë me Kurban Bajramin, që është ditën e xhuma, xhuman e ardhshme. Përpara Kurban Bajramit është dita e Arafatit, që është ditën e enjte, që ne duhet ta agjërojmë. E pëlqyeshme është, nuk është e obliguar, mirëpo profeti i Zotit Muhamedi alejhi selam ka thënë, unë ju garantoj dhe shpresoj nga Allahu i lartësuar që ai që e agjëron këtë ditë t'i falen gjunahet e dy viteve, e vitit kaluar dhe vitit aktual, i falen prej Allahut të, të lartësuar. Është dita, dita e enjte, që ne me na mundësoftë Zoti ta agjërojmë, dita e Arafatit, ku haxhilerët do të jenë mbi kodrën e Arafatit dhe është kulmi i ditëve, dita më e mirë e vitit, ku Allahu i lartësuar shpërblen si asnjë ditë tjetër, ku Zoti i gjithësisë fal dhe mëshiron dhe liron nga regjistrat e zjarrit të xhehenemit si asnjëherë tjetër. Derdh Allahu i lartësuar jo vetëm mbi ata që janë në kodrën e Arafatit, po mbi gjithë njerëzit e mirë, mbi gjithë muslimanët, besimtarët dhe njerëzit e mirë, derdh, derdh, nuk them jep, derdh mëshirën e tij, faljen e tij dhe shpërblimin e tij. Dhe njeriu më i mjerë atë ditë është ai që nuk e shfrytëzon këtë ditë dhe ai që mendon se Allahu i lartësuar nuk i mëshiron robërit e vet. Për këtë arsye, Këtë ditë ne e shfrytëzojmë me agjërim, me punë të mira, me lutje, me këto thërrimet, mbledhim këto thërrimet që të, të adhurimeve të mira që ne thamë, por gjithashtu, përveç se jo vetëm ditën e Arafatit, këto ditë deri në ditën e Kurban Bajramit, që është ditën e xhuma, ne duhet të angazhohemi me punë të hajrit, me punë të mira. Me gjuhën tonë përkujtojmë Zotin, përpiqemi mos të lëndojmë njerëzit. Me pasurinë tonë edhe nëse e bëjmë program çdo ditë qindarkë të caktuar apo shumë të caktuar ta japim sadaka, sa mirë është. Namazin bëje ditët më të mirë, më të mira të vitit, ku të marrësh një vendosmëri dhe thuash unë tani do filloj dhe do afrohem tek Zoti, do ndërtoj një standard, do t'i fal që të pesta kohët e namazit. Nuk të pengon or vëlla i nderuar dhe motër e nderuar namazi nga biznesi tënd. Përkundrazi do ta shtojë më shumë bereqetin në biznesin tënd. Fal namazin, do të rriti prestigjin, do të rriti pas, do të shtojë pasurinë, do të shtojë begatinë dhe lumturinë në jetë në përditshmëri. Fal namazin, është lidhje me Zotin, është kontakt me Allahun, është raport i ngushtë me Zotin e gjithësisë dhe është mënyra më e mirë për të qenë dikushi tek Allahu i lartësuar. Prandaj bëjmë sa më shumë mirë në këto ditë, i shfrytëzojmë se janë ditët më të mira të vitit ku Allahu i lartësuar shpërblen si asnjë ditë tjetër.